Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse ndjeni se jeni të fryrë pas çdo vakti që hani, ja çfarë duhet të bëni për ta shmangur këtë problem. Nuk keni pse të jetoni me ndjesinë e paraardhme të fryrjes së barkut pas çdo vakti që ju konsumoni. Përpiquni të bëni këto tre gjëra pas çdo vakti për të parandaluar ndjesinë e fryrjes. Limitoni këto ushqime. Kur bëhet fjala për fryrjen e barkut, me njëherë në shkon mendja tek fasulet, por ato nuk janë të vetmen që shkaktojnë këtë problem. Ushqime të tjera si brokoli, lakra, qepët, frutat e pasur me shumë fibër, molla dhe dardha, produktet e qumshtit e të tjera, shkaktojnë gjithashtu fryrje të barkut. Edhe ushqimet me shumë yndyrë, kripë ose sheqer, mund të shkaktojnë probleme me tretjen. Nuk duhet të ishni dorë kritikisht nga këto ushqime, por përpiquni të mos e teproni me to. Kështu stomaku do të fillojë gradualisht të tres ato, dhe ju nuk do të ndiheni më të fryrë. Mos e teproni në të ngrënë. Edhe nëse hani ushqime lehtësisht të tërheqme, nëse e teproni me to, ju përsëri do të ndiheni të fryrë. Nëse ndiheni vazhdimisht të fryrë ose keni gazra, përpiquni të konsumoni gjysmën e racionit që hani zakonisht. Bëni një pushim për 10 minutash. Dhe shikoni nëse hani sepse jeni vërtet të uritur, ose sepse keni ushqim për para. Më mirë të hani disa vakte të lehta, se sa tre vakte të bollshme. Reduktoni ajrin. Thithja ajrit ndërkohë që hani mund të shkaktoj gjithashtu akumulimin e gazrave në barë. Pini ujë me gotë dhe jo me shishe, dhe hani nga dalë dhe për dy përni mirë ushqimin, kështu nuk do të merrni shumë ajër ndërsa hani. Mos anashkaloni gjithashtu vaktin dhe të konsumoni çamçakëz ose karamele në vend të tij. Duke qenë se këto gjëra ju bëjnë të përtypeni më shumë, ju thithni edhe shumë ajër njëkohësisht. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.